edhe 96 ditë në ndajnë nga largimi Sali Berishës. 96 ditë të fundit të 8 vjetëve të shënjura nga dështimet, keqeverisja, korupcioni, mungesa e rendit dhe sigurisë, papunësia dhe varfrimi. Pas 8 vjetësh me Saliun, 95% e shqiptarve janë sot më të varfër. 95% e shqiptarve mund të blejnë sot më pak ushqime, barna dhe shërbime jetike. Dështimet e Sali Berishës në këto 8 vjet janë të shumta, por edhe mes këtyre, taksa e shesht spikat si një nga dështimet më dramatike. Edhe pse e trumpetuar si një nga sukseset më të mëdhaja të qeverisë, në fakt e vërteta është krejt ndryshe. Kjo taksë as ka stimuluar ekonominë, as ka sjellë më shumë të ardhurën buxhet, as nuk ka rritur punësimin dhe as nuk ka reduktuar evazionin fiskal. Përkundrazi, e vetmja gjë që ka bërë taksa e shesht në qeverisjen 8 vjeçare të Saliut është se ka zhvendosur barrën fiskale nga bizneset e mëdha tek qytetarët e thjeshtë, duke sjellë varfërimin e ditë pas ditëshëm të 95% të qytetarëve shqiptarë dhe përqendrimin e skajshëm të pasurisë në një grup njerëzish gjithnjë më të vogël, kryesisht të lidhur me pushtetin e Saliut. Ja, grafiku 1, i cili tregon raportin e të ardhurave tatimore kundrejt produktit të brendshëm bruto. Nga viti 2008 në vitin 2012 vjet re një rënje konstante e parave të mbledhura për çdo 100 lekë të prodhuara në Shqipëri. Por në fakt, niveli në cilin taksa e shesht e ka zhvendosur barrën tatimore nga supermarketet e mëdha tek 95% e shqiptarëve tregohet në grafikun e dytë. Pjesa e verdhë e grafikut tregon të ardhurat tatimore nga tatimi mbi të ardhurat personale, ndërsa pjesa tjetër tregon të ardhurat nga tatimi i korporatave. Nga viti 2000 në vitin 2012 shihet qartë se si është vendosur barra nga korporatat deri në 2007 tek individët nga 2008 në 2012. Pra duket qartë se Saliu në mënyrë të qëllimshme e ka zhvendosur barrën fiskale tek qytetarët duke sjell varfrimin dhe rënien e fuqisë blerëse të 95% të shqiptarëve dhe pasurimin e një grushti njerëzish që në këto 8 vjet qeverisje të Sali Berishës jo vetëm që kanë përfituar nga tenderat, licencat dhe koncesionet korruptive, por kanë paguar më pak taksa se qytetarët e thjeshtë. Por edhe brenda individëve kemi një spostim të barrës fiskale tek ata që kanë të ardhurat më të ulta. Dhe kjo tregohet në grafikun e tretë. Kurba e kuqe tregon shkallën tatimore efektive mbi pagat me taksën progresive siç ishte deri në vitin 2007. Ndërsa kurba blu tregon shkallën tatimore efektive me vendosjen e taksës shesht. Është e qartë se pjesës më të madhe të të ardhurave, që do të thotë pagat mujore, deri në 140.000 lekë të reja, paguajnë një taksë më të madhe, ndërsa një pakicë paguan sot shkallë tatimore efektive 10% më të vogël se ajo pagonte deri në vitin 2007. Këto grafik pra tregojnë përse me Saliun kryeministër pasuria është përqendruar gjithnjë në më pak duar, dhe përse tani, kur Saliut i kanë mbetur vetëm 96 ditë, një numër gjithnjë më madh qytetarësh nuk mund të blejnë më as mallrat e domosdoshme të konsumit. Sepse është një fakt i thjeshtë që nëse deri vitin 2007, përpara hyrjes në fuqi të taksës shesht, një mjek, një infermier, një polic apo një mësuese paguante në vit si tatim të ardhurash rreth gjysmën e rrogave mujore, sot paguan 1.2 rroga mujore. Lajmi mirë në fakt është se Sali Berishës i kanë mbetur vetëm 96 ditë. Në 23 qershor, qytetarët shqiptarë do ta nxjerrin atë në pension me votë, duke i dhënë fund kësaj periudhe 8 vjeçare varfërimi dhe pabarazie. Pas 23 qershorit, ne do të zëvendësojmë taksën e shesht me një sistem të ndershëm taksimi, ku ato që fitojnë më shumë do të paguajnë më shumë, ku kryeministri, ministri, deputeti do të paguajnë më shumë taksa se infermieri, mësuesi, mjeku apo polici.